Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni sipërziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Me vëmendje, mos konsumoni domate nëse vuani nga këto 4 sëmundje. Domatja është ndër perimet më të pasura me vlera ushqyese që nuk mungon kurrë në tryezat tona, pavarësisht periudhës së vitit në të cilën ju e konsumoni. Nëse e konsumoni atë në formën e papërpunuar, kryesisht do të përfitoni më shumë vitamina, minerale, fibra dhe antioksidan. Por domatja ka dhe anën e saj të errët, e cila shkakton efekte anësore në shëndet. Ja cilat janë efekte negative më të mëdha të saj nëse e konsumoni në një masë të tepërt. Nëse e teproni me konsumin e domates, ajo mund të shkaktojë gjithashtu edhe rënje të ndjeshme të imunitetit tuaj. Elementi kryesor që gjendet te domatja e freskët e papërpunuar është likopeni. Një pigment karotenoid është një përbërje kimike që supozohet të mbajë larg edhe problemet e gjirit, por konsumi i tepërt i këtij komponenti mundet të largojë shfaqjen e problemeve të tyre. Konsumi i tepërt i këtij komponenti ndikon në aktivitetet e rregullta të sistemit ton imunitar dhe ngadalëson atë. Si rezultat, trupi ynë humbet aftësinë e tij për të mbrojtur veten nga disa sëmundje të zakonshme mikrobike, siç janë ato bakteriale, fungale dhe virale. Në të njëjtën kohë, ai gjithashtu bëhet i paaftë për të riparuar dëmet ekzistuese. Nëse e konsumoni me tepritës domaten, do të krijoni shqetësime gastrointestinale. Domatja është plot me acide, pra konsumi i tepërt i domates shkakton çrregullime të ndryshme gastrointestinale. Sëmundjet e refluksit gastroezofageal që janë një çrregullim i zakonshëm i zorëve. Kjo sëmundje ngre nivelin e acidit tretës në stomak, i cili fillon të rrjedhë jashtë. Gradualisht acidet arrin në muret e ezofagut tonë dhe shkaktojnë një ndjesi të djegjes në të. Acidet nga domatet mund ta bëjnë këtë gjendje më keq dhe mund japin edhe urdhë. Pra nëse tashmë jeni diagnostifikuar me probleme të tretjes, kufizoni konsumin e domates menjëherë. Mund të krijojë çrregullime të zorëve nëse e teproni vazhdimisht me konsumin e domateve. Përmbajtja e likopenit në domate mundet të shfaqet disa probleme serioze të zorëve, të tilla si sindroma e zorrës së irrituar. Ai karakterizohet nga dhimbje akute dhe nga një bezdisje e madhe. Përveç këtyre, gjithashtu mund të përjetoni disa shqetësime të tjera të vogla si gazra, fryrje barku e të tjera. Nëse konsumohet më shumë se 30 mg likopen në ditë, kjo mund të shkaktojë simptoma të tilla si të vjella, diarre e të tjera. Teprimi me domatet mund të krijojë vështirësi në gurdë në veshka. Domatet, sidomos farat e tyre, janë të pasur me kalcium dhe oksalat. Nëse vuani nga probleme të vogla të veshkave, trupi juaj do ta ketë shumë më të vështirë të t'i tresë këto komponent. Në një rast të tillë, konsumi i sasive të mëdha të domates do të jetë i dëmshëm për ju, pasi kalciumi dhe oksalatet do të grumbullohen në veshka dhe do të formojnë gurë të vegjël dhe të mëdhenj. Teprimi me domaten do të nxjisë shfaqjen e problemeve të prostatës dhe të përkeçojë gjendjen e saj nëse jeni të prekur prej saj. Studime sipas Health.com kanë treguar se likopeni i pranishëm në farat e domateve mund të shkaktojë anomali në gjendrën e prostatës maskullore. Ndikimi në sistemin e riprodhimit është i madh pasi kjo anomali shkakton dhimbje të forta, vështirësi në urinim e të tjera. Ndonjëherë mund të çojë edhe në probleme të rënda të prostatës. Nëse e teproni me konsumin e domates, do të shkaktoni reaksione alergjike. Likopeni i tepërt në domate mund të japë edhe reaksione të ndryshme alergjike për sistemin tuaj imunitar. Disa nga simptomat e alergjisë të likopenit do të përfshijnë kruajtje, skuqje, shtrëngime në gjoks, buzë të fryra, ndjesi të djegjes në sy e të tjera. Ndaj kujdesuni që domaten të mos e teproni, por ta konsumoni brenda normës së lejuar për të marrë vetëm përfitime prej saj. Domatet janë të lidhura me një përmbajtje të quajtur likopen, i cili ka përfitime të shumta shëndetësore për organizmin tonë. Në këtë video do të listojmë disa nga benefitet e konsumit të domateve. Domatet janë të pasura me vlera ushqyese dhe nëse i konsumoni me moderim, atëherë do të merrni shumë përfitime. Domatet janë të pasur me vitaminën C, e cila është thelbësore në forcimin e sistemit imunitar, në përmirësimin e shëndetit të lëkurës dhe mbrojtjen kundër radikaleve të lira.
Ajo përmban gjithashtu vitamina K, vitaminën A, kalium, folat, të cilat luajnë një rol kyç në ruajtjen e shëndetit të kockave në shikim në funksionet normale të sistemit nervor. Gjithashtu, domatet përmbajnë antioksidant të fuqishëm nëse nuk e teproni me to. Një nga përbërësit më të rëndësishëm të domates është likopeni, një antioksidant natyral që jep atyre ngjyrën e kuqe. Likopeni ka përfitime të shumta shëndetësore duke përfshirë uljen e rrezikut të sëmundjeve kronike si prostata, sëmundjet e zemrës, degenerimi makular dhe konsumi i rregullt i domateve mund të ndihmojë në neutralizimin e radikaleve të lira në trup dhe uljen e stresit oksidativ. Ndihmon në ruajtjen e lëkurës më të shëndetshme. Domatet janë të shkëlqyera për shëndetin e lëkurës për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminës C dhe likopenit. Vitamina C është e nevojshme për prodhimin e kolagjenit, një proteinë që ndihmon në ruajtjen e qëndrueshmërisë dhe elasticitetit të lëkurës. Likopeni nga ana tjetër mund të ndihmojë në mbrojtjen e lëkurës nga dëmet e ultravioletës dhe zvogëlimi i shfaqjes së rrullave. Ndihmon në rregullimin e presionit të gjakut. Domatet janë një burim i kaliumit, një mineral që luan një rol të rëndësishëm në rregullimin e presionit të gjakut. Kaliumi ndihmon në balancimin e niveleve të natriumit në trup, gjë që mund të ndihmojë në ruajtjen e presionit normal të gjakut dhe zvogëlimin e rrezikut të hipertensionit. Mbështet sistemin tuaj tretës. Domatet janë të pasur me fibra të cilat janë thelbësore për një sistem tretës më të shëndetshëm. Fibrat ndihmojnë në ruajtjen e tretjes së rregullt, parandalimin e kapsllëkut, promovimin e florës së zorrëve. Përveç kësaj, uji i domateve kontribon gjithashtu në hidratimin e trupit, i cili është një faktor i rëndësishëm për funksionet optimale të sistemit tretës. Ndaj, edhe ekspertët këshillojnë konsumin e domateve me moderim për të marrë gjithashtu edhe përfitimet e tyre unike në dobi të organizmit tuaj. Domatet janë të lidhura me përbërësin e quajtur likopen, i cili ka përfitime të shumta shëndetësore. Në fakt, çdo perime ose frut i kuq përmban pak likopen, një substancë që jep atyre ngjyrën e kuqe të ndezur. Por domatet përmbajnë shumë likopen më shumë se perimet e tjera, me një domate mesatare që përmban rreth 2 deri në 3 gram. Është interesante se lëngu i domates përmban dukshëm më shumë likopen se sa domatet e papërpunuara. Ja disa prej përfitimeve të shumta të domates. Domatet mund të ndihmojnë në mbrojtjen kundër rrezikeve të dëmshme ultravioletës dhe uljen e rrezikut të djegjes nga dielli. Studiuesit besojnë se kjo për shkak të përqendrimit të lartë të karotenoideve, të cilët kanë një komponent në likopen. Likopeni është një antioksidant që mund të mbrojë qelizat e trupit tuaj nga oksidimi. Disa studime sugjerojnë se njerëzit që konsumojnë likopen kanë një rrezik më të ulët të vduajnë nga sëmundjet e zemrës, diabeti ose goditja në tru. Përveç likopenit, domatet përmbajnë disa lëndë ushqyese të tjera si lutein dhe beta-karoten, të cilat janë të mira për sytë tuaj. Ulëntimet sugjerojnë se këto lëndë ushqyese mbrojnë sytë nga sëmundje të tilla si katarakti, ndërsa mbështesin shëndetin tuaj të përgjithshëm dhe shikimin. Duke furnizuar trupin me likopen, i cili vepron si një antioksidant, ju mund të reduktoni molekulat e quajtur radikale të lira, që mund të dëmtojnë qelizat tuaja dhe të dobësojnë sistemin imunitar. Kjo për arsye se ushqimet e pasur me këtë substancë si domatet zvogëlojnë rrezikun e problemeve të mushkrive, prostatës dhe stomakut. Domatet mundet të promovojnë shëndetin tuaj të kockave. Ato janë një burim i mirë i substancave që forcojnë kockat si vitamina K dhe kalciumi, që japin edhe mbrojtjen e formës së mirë dhe gjithashtu ndihmojnë në riparimin e indit kockor. Gjithashtu, pavarësisht mitit se domatet mund të përkeqësojnë osteoartritin, ato nuk mund të ndikojnë nëse nuk e teproni me konsumin e tyre. Shumica e ekspertëve cilësojnë domaten të sigurt, për sa kohë nuk e teproni me përdorimin e saj. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.